Sigurisht luajtëm keq, luajtëm mirë, patëm rastet tona. Mendoj që Turqia nuk na rrezikoi shumë, por gjithsesi fiton ai që është më i mirë. Dhe Turqia faktikisht ka potencial më të madh se ne. Këtë duhet ta pranojmë. Ne jemi ekip që po rritim, ekip që furnizojmë shumë ekipin e parë. Tre pikë të para tani në Andorra në këto kualifikuese, duke qenë se në letër janë kundërshtar i lehtë, por Bushi vetë si e vlerëson? Nuk janë kundërshtar as pak i lehtë, do të thonë ata kanë marrë rezultate shumë të mira dhe janë rrafë me shumë vërtetësi nga ekipe shumë të mëdha, si për shembull Holanda apo me Skocin ka dalë barazim, kështu që është një ndeshje shumë e vështirë për ne. Duhet mobilizohemi 100% se është jashtëzakonisht e vështirë, mendoj unë. Prandaj nuk duhet parë absolutisht